Mirëmëngjes edhe nga ne, ajo çfarë këta banorë të cilët pasi kaluan trembjen dhe tërmetin ashtu si të gjithë, u detyruan të përballen sot në orët e para të ditës së sotme në orën 00:55, të paktën ky është orari zyrtar i regjistruar edhe në qendrën e zjarrfikëseve kur është marrë thirrja për zjarrin, janë detyruar të kalojnë një tjetër tmerr dhe panik, duke qenë se zjarri i shkaktuar në katin e poshtëm fundor në garazh, ku janë ndjekur zyrtarisht 4 makina të cilat ne i pam me sy, pavarësisht njoftimi zyrtar që janë 3 makina të djegura tërësisht, në fakt janë 4, ne jemi këtu dëshmitar dhe i kemi të numëruar dhe të para makinat e djegura brenda, të gjithë pallati dhe banorët janë tetë të trembur për shkak se tymi ka marrë drejt shkallëve dhe ka hyrë në çdo shtëpi, duke qenë se dhe sistemi i aspirimit është i përbashkët, jo vetëm në këtë pallat, por në fakt në shumicën e ndërtesave në Tiranë. Këtu pranë kemi banorët të cilët e kaluan këtë tmerr, jam duke theksuar këtë fjalë, duke qenë se siç na u shprehën pak më herët, ishte shumë herë më frikshme se tërmeti, megjithatë këtu kemi edhe një nga të dëmtuarit ku është nga makinat. Zotëri, janë ndjekur 3 makina në njërin krah dhe një tjetër në krahun tjetër që i bie 4 me çfarë shohim ne. Ju si kur ra zjarri ndjet nga tymi, pati sistem alarmi. Nga tymi janë fiksuar shumë banor dhe njerëzit janë trembakës më tepër se tërmeti dhe ne makinën e paguajmë për të garazhin, e paguajmë pronarit. Dhe makina. Kur thoni paguajmë pronarit të pallatit që ka bërë ndërtimin? Paguajmë atë garazhin, e paguajmë lekët 40 lekë muaj, dhe në makinën e kemi blerë me lekë gjaku, makinën e dum nga pronari, nuk kam punë as në policinë, as me njëri. Po ne që mos folin kot jo lajmi i qëllimshëm, po që lajmi i qëllimshëm atëherë djegja, atëherë do ishin kamat nuk funksionin fare. Fare kamat. Me të vrarë kush tu smerret vetë kush vet. Kamerat janë thjesht për objekt dekorativ? Formalisht. Kamat janë formalisht fare. Hapi kamat, qoftë kamat janë në funksionat e marrë përgjithësi unë. Makina është bërë me lekë gjaku, ne du makinën. Makinën të ka pronari, ja ku po fol live në sy gjithëve, qoftë smivet makinat, pagesa makinës, mund të kem punë me pronarin apo safat drejt për drejt. Zotëri, ka sistem alarmi pallati juaj për zjarrin? Fare, funksionon fare. Fare, hiç fare. Nuk ka. Njerëzit kanë humbur nga katë 2 kanë humbur tokë më. Nga që ka qenë tym, a fiksuar gjithë njerëzit këtu. O pallati janë funksionimi fare, nuk e di. Grupjet e ekspektimit që kanë ardhur, se kanë ardhur zjarrfikësit, ka ardhur policia, kanë ardhur urgjencat shëndetësore. Zonja e thotë kanë ardhur me vonesë, mund të lutem afro dhe na thuaj se çfarë ka ndodhur. A ju than shkakun e zjarrit? Nuk e kanë thënë. Ne s'kam besim fare, mos kam as ke policia, as ke zjarrfikësit, as ke ç'është kjo. Lutem vëllai. As ke kjo, as ke gjë fare. Un kam punë me pronari i paguaj lekë, pallati i paguaj atë parkingun. Tashi çdo gjë kam atë. As me lloj një fare, as me polici, as me një fare, as me shtet, du lekë të makinës time, ai punë vet, unë punë time. Më lejoni t'ju pyes, makinat janë të njëjtit pronar, pra i zotëron e njëjta familja apo janë pronar të ndryshëm? Kjo unë di që 7 është ime, ka blesi 25 mijë, kam punuar gjithë jetën për atë makinë që shefi aty. Tash ç'ma thon, s'kam ç'ma thon. Besim ke policia s'kam, ke tërësia s'kam, ke sa fikse nuk kam as ke një fare, nuk besoj fare. Du vetëm me pronarin, nëse pronari nuk më jep lekun, do të marr hyrje nga kati i parë deri kati jashtë. On Gjermani vi nga Gjermania, më japi domë makинës, ai punë vetëm punë time. Kaq makina e kam blerë, se kam vjedhme, janë dek dokumenta, janë dek lekë, janë dek gjona aty çfarë ka pas makina më ana. Si gjithmonë. Edhe një herë në fakt, edhe një herë Samena ju lutem sepse pata të vështirë të dëgjoja pyetjen tuaj. Në fakt kjo është arsye se ende nuk ka një version zyrtar të zjarrit, dhe kështu që ende nuk e dim nëse është një zjarrvënie e qëllimshme apo jo. Megjithatë, a keni dyshimet tuaja në këtë rast? Me qenë qëllimshme, se s'ka nga hyj tjetër me dep makinën në garazh. Apo ti ishe qëllimshme në rrugët po. Aty në garazh mëna. Garazhi nuk hapet me pa pult. Okej, domethënë sistemi i infrastrukturor i garazhit është automatik apo çdo një ka atë vetën. Çdo që ka makinë ka pultin e vet. E kupton. Kama nuk funksionon fare. Pallati është përdorimit, por na është Gjermani lekët i merr dikush tjetër, ne paguajmë lekët, ja bo domi. Ti paguaj lekët. Okej, të lutem, a mund të vish këtu ta thuash këtë? Cila ishte deklarata juaj? Qofse do bëjmë vetëgjyqësi, kupto se makinën e kena blerë me djes, nuk na i ka kena bërë. Të kushin se 7.000 euro makinë. E ke parasysh, janë ca gjona që ne qytetarët e Shqipërisë i majmë për herë këto pasoja dhe për herë neve nuk dim ç'a bëjmë. Bota për herë i zgjidh mohabetet. Neve nuk dim t'i zgjidhim. Shteti jonë nuk di zgjidhë gjë këtu.
Nëse shtetit nuk i zgjidh, neve kena vetëgjyqësi, a kupton, nuk. Po kompania e sigurimit mund t'ju kompensoj për makinën, si keni çështjet e sigurimit? Kompaninë kam lidh me makinën time, çdo me kompaninë kam me. Siguracione e makinës unë kam paguajtur çka kam drejt me paguajt në shtet, a kupton. I kam gjitha gjonat jam shumë i rregullt me shtetin, a kupton. Edhe nuk kam pas kur probleme me shtetin për këto lloj gjonash, a kupton. Hera pashëm nodhin, s'm nodh kur, a kupton. Kështu që nuk e di se çfarë them. Është Parkingu ta djesh djeg me habishme. Mirë makinën i paguaj gjitha, a kupton. Janë fiksuar gjithë. Janë njerëz tromax unë, që janë, a kupton, jo tjerë. Po ne që thash çdo gjë është për punojnë. Po zotëri, çfarë ndodhi mbrëm? Si arritet të dilit nga hyrjet? Si arritet me litar zbritëm. Me litar. Kishim një orë prisnim në balkon, mas një orë erdhi ajo zjarrfikësja, policia, me zi gjetën i palë shkallë, nuk e di se ku i gjetën, me litar me shkallë zbrita fëmin, qunin edhe gocën. Mas një orë, në katë dytë. Në katë dytë logaritet i mos keti palë shkallë zjarrfikësja që të zbresin njerëzit. Në katë dytë, mirë ata tije. Një orë e gjysë, u tmerrua quni, u tmerrua goca. 4 vjeçë e goca, bërtisi me banin, gjithë mani se irë. Ka patur persona të asfiksuar brenda apo mundet të dilin për pallati? Janë në spital, sa veta janë në spital? Në spital. Ka dhe një spital. Pallati, ka në spital ky plaku që me lekët nga pronari nga Gjermania, që na me lekët neve, ky që në spital e mori policia shpar. Shumë policia. Mori policia, pa ai nuk di sa njerëz kanë ndihmuar që t'i zbriste na shkallët tashu. Ai u helmua për vete. U helmua për vete. Asnjëri. Një orë e gjysmë rrinin balkon atje, shikonim vetëm qenë shifshim. Unë jam e dëmtuar, jam ku them, makinën e kam çunit. Çuni ka ardhe, ka pru makinën e ran gjum. Kur u ngritëm mes, si asnjëri. Tymi i madh, nuk dishte se ka çuar që mu bllokon fare atë. Erdha mes këtu, pash makinën, makina ishte bo ster. Tashi kamet nuk funksionon fare këtu. Tashi pronari na japi atë domin që na ka bo, ose da japi domin, ose neve do bëjmë vetëgjyqësi. Se unë kam dhe me gjak trupe kam dhe atë makinë. Pronari bëjt çmos na kthej, mos na hikin Gjermani pronari, po përgjigjet për banorët, se banorët janë bu shkru me hik gjithë gjojnat që ka këtu. Hyrjet janë dëmtuar brenda? Dëmtu shumë, hajde shikon le të vetë shikojnë. Çfarë u bë? Tani nuk jetohet. Nuk jetohet. Janë ndjekur komplet jep edhe vet. Janë ndjekur gjitha me gjak trupi, lekët e makinës 25.000 euro, ose pronarit mjapi hyrjen që ta kompensoj, që të blej makinën prap. Ose do bëti kjo. Shtetit vej dorë këtu ke neve, të vi shteti këtu. Kur ka përfunduar ndërtimi i pallatit dhe ka pasur sistem alarmit të paktën ju jeni vend jeni? Asnjë nuk ka punuar, asnjë. Kur u zgjuat nga tymi, nga asfiksia, apo sepse është e tmerrshme që në mes natës mbaruar, ne do kishim mbaruar, u zgjova, ndjeva njerin që u lërinte. Edhe në moment kur u ngrita thash mos ra prap tërmet. Dola në balkon, pash një djalë moshe madhe me një fëmijë në dorë ikte kot nga tymi që ishe zdinë nga ikte dhe ai. Edhe në atë moment thirra, bëra doja dilja nga dera, që dilja jashtë ishe pa mundur. Dilja me fëmijët, me nanën, edhe ndetën balkon. Ndetën balkon afër 1 orë e gjysmë 2 orë. Na shikonin aposhtë 10 metro litar nuk ishin që të zbrisim, ka dytë. 10 metro litar që të zbrisnim. Çfarë duhet të them? Ja standardi se pallat, ky pallat është ja standardi. Ne paguajmë lekët, paguajmë shkallë, paguajmë ascensojnë. Ka përfunduar ndërtimi i këtij pallati. Kur keni hyrë për të banuar? Moment. Është relativisht pallati i ri, nuk është pallati i vjetër. Keni informacion para se duke qenë se është një pallat shumëkatësh me 2 hyrje kryesore. Tu për jashtë ne që s'janë banorë, tu për jashtë kanë hik. Kanë marrë fëmijët e na kanë hik. Ca janë për spitale. Nga 3 meti. Jemi 3 më ke nga 3 meti kështu. 3 meti. Mo kej se 3 meti është. Pranaj ka ngel panaron, se zjarrin arat. 3 meti në arat, gjërat që të merron njerëzit. Të lutem, afro edhe një herë, çfarë jeni duke thënë? Të paktën të bëhet një zgjidhje për pjesën e dëmit, që të funksionojë pallati etj se do banohet, s'kemi kurrim më për jashtë tani. A ju ka ardhur kush përveç policisë që telefonuat? Një moment, ju lutem. Nuk e ashtu, jam shumë në tërmetje, kuptojmë se nuk ka ç'a bën dot asnjëri.
As Zoti nuk e ashtu. Po jo nga këto gjëra mos vinë të shikojnë tjetri atje dhe mos bëjnë asnjë gjë. Çfarë janë? Kaktarin e zjarrit, ja u kanë thënë, kanë ardhur dhe ju kanë dhënë një akt ekspertize, t'ju thonë që zjarri u shkaktua për X arsye. Ja fare, asnjë gjë. Bashkiake nuk vjen këtu që duhet viti interesohet. Edhe njësia bashkiake Kasharit ne morëm emergjencat që morëm tani në telefon. Kasharit thot, njësinë administrative. Se dim as ku ta marrim, as ne duhet bëhemi shumë banorë që t'i vëmë atje të vinë këtu, sa ata vetë zvinë. Një pyetje, dëmet e shkaktuara nga zjarri në hyrjet e banuara, ka djegje apo vetëm veshje të mureve me ty? Tymi është pafund. Unë kam dalë i pari në pallati, na kati 4 poshtë, nuk e di as se si kam marrë frym. Unë kam dalë i pari. Nuk e di si kam dalë dhe jam futur nga shumë në gruajm ka të rrequr se ajo pa dritën. A dil preshës u vajta të vija në garazh, se nuk shikoja dot në herë sira dhe në tymi. Pastaj kam dalë poshtë që u ngopa me frymë tjetër që mora policinë. Kur mjekësore e keni marrë duke qenë se mora policinë telefon ishin njoftuar, po thanë nuk po e gjejnë dot pallatin. Në fakt ky është shqetësim që unë dua ta ngre në nivel të kryeqytetit. Shumë vështirë për t'u gjetur. Sistemi i adresave është i pa mundur. E gjen policia, por ne kemi shpenzuar shumë kohë për t'u gjetur, është shumë e vështirë për t'u gjetur. Edhe gjenin. Po policia ku mendon dhe gjon gjen, po desh vet, po s'desh vet, po të kap viktimën. Ka vajtur te një njeriu im, jam lar, jam dërruar, atëherë kam ardhur dhe kam gjetur policinë. Policia mund të ketë ardhur pas 10 minuta kam dhënë këtu për jashtë. Që sa ashtu s'ka ardhur. Mund të ketë ardhur mbas 20 minutash ose nuk e di, po 10 minuta s'ka ardhur policia. As zjarrfiks, as ambulancë as gjë. Tash edhe nuk jetohet aty se as uji, as drita jo. Uji dhe drita nuk keni, janë ndërprerës. Fare, absolutisht. Që të hysh të banosh, nuk mund të banosh. Pintuaj tani. Aty nuk del dot në banjo, se janë ndjekur komplet kanalizimet e... Edhe tubat e brendshme janë ndjekur po thonin? Pra, po s'ka asnjë gjë, janë gjitha në poshtë, janë ndjekur gjitha. Qa të shtypsh atje del e gjithë poshtë. Atje të tregon vetë situata. Si tunel është bë, si tunel. Edhe shkon. Edhe tubat janë ndjekur dhe tubat e shkarkimit në garazh. Pra, nuk ka, janë gjitha janë ndjekur komplet. Me lekët kot, nuk e di, Gjermani me lekët. Kush është ndërtuesi i këtij pallati? Duke qenë se ne po ja themi kush është ndërtuesi. E jemi ndërtuesi. Se mos ka emra e saj dhe ndronë. Lekët kujt ja keni dhënë që keni bërë blerjen? Po e ndryshon ai, ku di gjë unë. A keni ble hyrjen ju? Po. Stefan e di unë. Stefan që mbiemri nuk ja di drejt me thënë. Sepse kujt ja keni blerë hyrjen, kjo është një kapo. Stefan. Nuk jeto këtu jemi në Gjermani. Aktin e shitblerjes me kë e keni bërë? Stefan Caushi. Ajo në Gjermani. Ai me lek nga Gjermani e shkoi me postë, ja me fukara. Unë ti si me lekët, është të ofroj shërbimin këtu dhe sigurinë në pallat. Ky është ajo çfarë kërkoj. Do them live. Kena pasur radin atje. Unë do them live që këtu është çdo gjë kasaphone. Unë them du lek të makinës që shtata udi, du lek makinës se ç'a bën ai më thënë, ç'a bën ju me të punë ju me shtetin me atë. Unë s'merrem me shtet. Unë merrem vetëm me personin vet. Thash unë do të them mbi lekët e makinës, sa kam bler, po unë do të marr hyrje me dhunë. E më që shefit live, troç fare. Se kam bler me lek gjaku, se kam vjen makinën unë. Sa bën makinës pa shtëpia ime. A kupton, unë du lekë të makinës. Atë një fjalë. Vi vet. Mos i loj njerëzit që të vetëgjyqësohen të vritet me njëri tjetrin, po të vinë këtu e ta bëjnë ta zgjidhin problemin. Mos të mlojnë çunat se mezi ka brit me gjak trupi, që të bëjnë vetëgjyqësim. Po të vi këtu e të sqarojnë muhabetin e të paguaj ai, pronari s'ja kena pasur ratën. Pronari është se çfarë problemi ka pronari ti gjej vetë pronari. Neve duam lekun ton, dersën ton, mos të milojnë çunat në heshtëri. Mos në fund fusi çunat në burg muaj. Ka duhet. Po tash ikin policia, tash thjerrë shefi i policisë, do jap dhonat e mia. Edhe ju live ja them që me atë pronarin kam punë, do paguaj lekët një makinës se thashë se kanë vjedh. O të marr hyrjen tu, pallatin, të çat ketë. Nuk e fal, po ku ti shumë se fal fare domethënë. Unë aty do të marr hyrjen live fare. Shpresojmë të zgjidhet, të jetë një zgjidhje ligjore që edhe të mos ketë kosto shumë më të mëdha. Është mashtrues më, është mashtrues. Nëse është mashtrues ta gjej policia dhe të filloj hetimi për të, nuk po jemi këtu për të vrarë kënd. Pallati, ku ke pallati s'ka kamer pallat. Thuaj mundi, pallati s'ka kamer. Thuaj ti mu. Tani mund të hapë ide dera që nga orët e para të djegjes, duke qenë se nuk lëvizej. Hapëm me dhunë. Derën vet banorët po hap. Hapëm vet. Banorët ose s'ka. Ka qenë shite, ka qenë shite, shive policisë. Shiriti i policisë juve. Policia thotë tash, unë thot bona punën time, thotë ti vrit vetëm me këtë tjetrin. Ne do të tentojmë të hyjmë ndal nga dal me shpresën që mund të sigurojmë plan më të detajuar të situatës
Nuk e di nëse, në fakt tu është vështirë përqendruar dhe për shkak të erës të djegur të kabllit, të gomave, është edhe vështirë përqendruar në fakt të brenda. Çfarë bën doshin? Unë kaq vllazë e mia janë kaq, unë duhet lekën e domit të makinës. S'kam punë të çapo shtetin me pronajin, janë punë të shtetit. Sa makina kanë qenë brenda dje kur ka ndodhur zjarr? 4. Makinat që kanë ndodhur nga krahu tjetër, a janë të dëmtuara? Jo, s'janë hati shih makinat. Është vështirë për të parë duke qenë se është shumë errësirë dhe nuk e di nëse. Gjithsesi me sy të lirë mund të shohim që këtu janë vetëm 4 makina në fakt. 1, 2, 3. Kjo tjetër 4. Kjo ndoshta ka nga bloza, nga film. Të shpresojmë që ka vetëm nga bloza dhe nuk është nga ato makina që të ketë dalë jashtë përdorimit, sepse është në fakt nuk duket tërësisht vetëm nga bloza, sepse skafanda përpara është e djegur dhe e dëmtuar. Nuk të bënë shkëndia këtë, në që është këtë kabët, të i lidhin drita shumë. Anë e poshtë është e kabina drita, anë e poshtë. Ka qenë gabina e energjisë elektrike ande? E poshtë, ashensorit, e ke gjithë kabën, nuk mund të fyllë nga që është arshin aty, aty ka dhënë shkëndije, ka morë flak gjithë. Po shfaj kemi neve? Shfaj kemi të merret versioni zyrtar, kush është shkaktari i zjarrit? Shkaktari do ngjenë enik, do ngjenë viktima, ne kemi viktima makinës. Se dyshoni kaq fort? S'besoj fare më. Nuk besoj fare që as ke policia, as ke gjykatat, as ke vetëm ke Zoti besoj. As ke një tjetër. Unë thash me pronajin kam punë, s'kam punë fare me njëri. Pronajin në Gjermani, pronajin duhet vinë. Ndërkohë që ne mund të dalim nga garazhi ku është bërë dhe dëmi më i madh, por edhe shtëpit janë të pabanuara, siç u shprehën banorët, duke qenë se nuk ka djegje të mobiljeve, por ka blozën e djegjes, të cilat çka i bën mobiljet të papërdorshme në fakt. Sasia e madhe e tymit që ka hyrë madje, banorët na shprehën që deri në katin e 8 është e pamundur të hysh në apartament, kjo jo vetëm për shkak se nuk funksionojnë ashensorët dhe gjithçka tjetër, duke qenë se janë djegur dhe kabinat dhe ja kanë ndërprerë dhe energjinë elektrike.